Nuk ka më asnjë të panjohur në lidhje me sulmin e Banskës. Milan Radojčići u arrestu 24 orë, u liru të nesëmen, vazhdon takimet politike, haptazi, një pjesë të cilave dhe me ish ambasadorin Amerikan, por dhe me personalitetet tjera të larta, shërbimet inteligente Amerikane, por në rallë të parë, më të fuqishme që i kanë qënë dhe më të ata të cilët e kanë kundështu më fort se asnjë britanikët, por edhe vendet e tjera, madje mund themi me siguri që edhe në takimin e fundit, pra një ndryshim komplet i diplomacisë së Francës në raport me Serbinë, ishte kërkesa dhe këshilla që i dha Vučićit presidenti Macron, duke a kërkuar me forcë që njerëzit dhe personat cilët kanë qenë përfshirë në sulmin e Banskës, spari këto janë veprime të papranueshme dhe së dyti duhet t'ia dorëzoni drejtësisë ndërkombëtare. Nuk ka asnjë dyshim se kush qëndron prapa, qëndrojnë shërbimet inteligjente të Rusisë, qëndrojnë në Ministria Brendshme ku një pjesë e madhe e këtyre mercenarëve dhe terroristëve tashmë futur në listën e grupeve terroriste janë stërvitur dhe një pjesë e instruktorëve. Dhe më lejo të siguroj që në atë sulm atë ditë janë vrarë as më shumë se sa 10 persona. Pra Serbia i mori me vrap, e pastroi vendin, fshiu gjurmët, i tërhoqi, i mjekoi dhe nuk pranon që t'i dorëzoj përpara drejtësisë ndërkombëtare.